Këto janë pamjet e bregdetit të kunës në Shëngjin, pas tuhive detare të ditve të fundit. Disa pisha 10 vjeçare janë rrëzuar e të tjera janë gati të bien. Erozioni detar në këtë zonë turistike ka marrë për masa të frikshme. Sipas për llogaritjeve, nga viti 1917 deri në 2010, deti ka përpirë 362 hektar tokë në një vijë bregdetare prej 11 kilometrash, thot eksperti mjedisit Jak Gjini, ndërsa rendit disa prej faktorve të kësaj situate. Shkaqet e erozionit detar janë ato nga ndryshimet globale klimatike, si dhe nga aktiviteti njerëzor. Ai shprehet në gjithë zonën bregdetare, mënyrë të veçantë në zonën e Kunevajinit deri në Patok, me një avancim mjaft mal të vizë detare në drejtim të territorit, në përmjet gryre se i banë bregut, ka ngushtu shumë plajët, në disa rasa e lejka azjesu plësisht. Ndërtimi dal këkthuesve dhe kryimi dunave artificiale, shijet si zgjidhje për të frenuar këtë fenomen mjaft shqetsues. Kërkohet sistemimi inxhinierik i zonës që do të kuptojmë, zbatimin aty në masave që janë parashikuar, dokumenta strategjik zhvillimore të zonës që kanë të bajnë me ndërtimin e dallkthyesëve. Përveç ndërtimit të dallkthyesëve duhet mbushja e zonës së dunave dhe krijimi dunave artificiale, mbjellja e pyjeve në zonën që vjen mbas dhe shërbime që bën në ujkëmbime të detit me lagunën duhet të përmirësohen kanalet e ujkëmbimit. Alarmi për erozionin detar në zonën e Kunvajinit në Shëngjin është dhënë prej vitesh. Bashkia Lesh bën të ditur se ndërhyrje të tilla kërkojnë fonde të mëdha dhe në këto kushte, shqetësimi ju është për cilë institucioneve qendrore për të marrë masa.